Dhe Beleri, keni pasur një ditë gjatë në fakt sot nga një prokurori gjykat tek një tjetër gjykat. Një koment për vendimin e sapo marr ju hiqet përfundimisht e drejta për të kandiduar si kryebashkiak i Marriottëve, por e komunitetit që u thatë në gjykat është një komunitet mjaft i madh grek që politika po i heq të drejtën për të profesuar. Kolegji Rëzoj Padin Timi ishte një vendim politik. Dënimi në vitin 2006 për një vepër të 2003 ishte një dënim politik. As thirrje për urrëtie nacionale nuk isha bërë, as isha postuluar në një simbol apo republikën. Si që thotë dhe vendimi atërshëm, isha bërë një botim në një gazetë dhe kisha ndihmuar edhe organizuar bashkëqytetarët tanë të vinë nga Athina në Imar për të votuar. Është një vendim politik, me gjithë atë vendimit merën që të respektojnë, të respektojnë vendimin e kolegit Gjedhor dhe drejtojmë gjykatës Strasburgit. Zëbeler, një pyetje. Sot ju jeni pyetur për disa orë për herë të dytë. Leo t'ju pyes drejt për drejt. Keni apo jo lidhje me masakrën e Peshkopis? Pasi kishte edhe një vendim, dënimi, deklaruar në formularin e dekriminalizimit, por mbajtje në vitin 96 mos gaboj. Përgjërimi dhe një referenda, vajta sot dhe do jenë pranishu sa erë të ma kërkoj akuza, që të mbyllë një kishtë një qështë jetje për mosërodat 25 vjetë, që nuk kam asë një lidhje dhe din të gjithë. Kam prova të pa diskutushme, që nuk kam lidhje me ngjarën e Peshkopis, asë me një dobo nga ngjarje tjetër terroriste. E një spekulimi politikës, e një bizjet që duhet të bëhet për të edhur topin jashtë fushë. Problemet kryesore janë vjedhja e tokave pronave në mar, diskriminimi i autoritetit grek, mohimi i zgjedhësve të kenë ata zgjidhjen e tyre. Do kemi zgjedhjen e mar me një kandidat, kandidatin e PS-s, kandidatin e zotit Rama, i cili gjithë të vite ka një politik të caktuar për bashkinë tonë. Ju vetë do votonin të rejtë qëshoj? Do ketë zgjedhje. Po ju kandiduat për pas të urzjedhje? Unë jam pro procesi zgjedhëdhor, zgjedhje me një kandidat nuk është zgjedhje, shpresoj se Shqipëria nuk do të kthehet në kohën e komunizmit. Faleminderit zotë Beler.